Shumë nga ju, sidomos gjeneratat e mesme dhe më të vjetra, por edhe gjeneratat e reja, janë rritur me filmin e Skënderbejut. I kemi parë ato skenat masive të përballjes së ushtrisë së Skënderbejut me ushtritë osmane. Dhe sigurisht se e gjithë kjo na ka bërë përshtypje duke pasur parasysh se ajo është pjesë e rëndësishme e historisë tonë. Filmi Skënderbejut është realizuar në vitin 1953, produksion shqiptaro-sovjetik. Rolin e Skënderbejut e luante aktori me prejardhje ukrainase Akaki Korava. Mirë po, kanë kaluar 60 vjetë dhe historia e Skënderbejut në kinematografi ka mbetur ashtu siç është treguar në sistemin komunist. Por dikush në këtë periudhë po lobon në Hollywood për ta shndruar historinë e Skënderbejut në film. Pretendimi është që të bëjmë një hon si Braveheart apo Gladiator, por kush po lobon? Sa është serioze kjo iniciativë? Si duhet të prezantohet Skënderbeju në film? Çfarë thon historianët? Çfarë mund të kontribuojë kinematografia shqiptare në këtë aspekt? Cili aktor do të luante Skënderbejun? Zoti Bexheti, ju filmin e Skënderbejut e kene parë, jam shumë i bindur. Sa është korrekt së pari filmi i 1953-s në kontekstin historik? Po të pyeten historianët, nga Barleti dhe deri te Christopher Ashery, do del një figurë shumë madhështore, impozante, i cili në çdo, nëse më lejohet në gjuhën teknike, të filmin në çdo minutë vetëm pret koka dhe kor fitore, nëse mund ta them kështu. Nëse do i referohemi një konsultë dhe një historian tjetër, që është marrë me Skënderbeun, do të delë dhe një figurë që dhe humë dhe njëherë, edhe që dhe shparot, që dhe njëherë është i letëskosur, që dhe njëherë kërkon dima dhe siti ma të tja Adriatikut. Dhe mbi të gjitha mund të delë një figurë që mund të zgjasim debatin, që nuk e dim shpeshera me flemurin ku që zi lufton, apo me një flemur ku simbole ka kuricin. Jo, kjo është shumë rëndësishme. Të lutem, tani e kemi atë një debat, natyrisht, dhe nuk e dim se si e ka parapa e skenaristi atje, por gjithë se si një Skënderbe që lufton vetëm një flamur kujgjësi, gjithë se si nuk do paracitet, jam masi sigurt. Edhe një film që ai lufton vetëm për një Shqipërit vogël me smalesh, edhe kjo nuk do tjetë. Por gjithë se si edhe ata skenat e film 53-shit ku Venediku po shtnohet me... Kështu do toja, po, duket si një fuqi që vetëm i bën intriga botës shqiptare, nuk do tjetë. Gjithë se si do tjetë... Mendon që historia është ndryshe? Ndryshe, Skënderbeu ka qenë ekstremi mbështetur nga perëndimi në atë kohë. Pavarësisht se historiografia shqiptare ka pas momente të luhatjes për plasjes, e për plasjes edhe me Venedikun, po gjithsesi fuqia dhe mbështetja e tij ka qenë nga perëndimi, kryesisht. Se kjo është dëshirë, inshallah, po dëshirë shumë i lumtur për të bërë një film. Por një film si që do duhet ta shofja, unë do duhet ta shofshu Skënderbeu. Më të vogël pak, jo që pret koka shumë, pikrisht për këto deshën. Du me pa duke i prej kundërshtarët e vetë, se nuk i ka falë Skënderbeu princat shqiptarë, po t'i lexosh dokumentet, u a ka marrë kokat, i ka kandis dhe kanë hekë, janë larguar jashtë vendit. Këtë do t'a shofë, realisht. Dhe do t'a shofë ma shumë se kaqë. Do t'a shofë aliancat e ty që i bënë me fqinjët, martesat e ti, motrat ti që martohen me princër, me ata që kemi luftuar kove fundit. Dhe shumë skena që shqiptarës ju pëlqenë. Kështu dhe kësha pas qirë të shof një Skënderbeu. Filmi 53-shit ka kryo një mitë mirë, me gjithë vërë që e bojmë, na mjafton sa të duash. Një film i ri për Skënderbeu, a na duhet? Për ne nuk na duhet, ne jemi ngopë me Skënderbeu. A ka nevoj bota shqiptare për një reklam të madhe? Ka. A është realizushme? Nuk është realizushme. Jo, mendoni që duhet mbetet në atë figurën se është prezantuar. Ja. Më fal. Ta përfundoj mendimin. Kujt i shërben një film i ri për Skënderbeun? Na shërben neve? Na shërben neve për momentin? Apo kemi nevoj ta internacionalizojmë figurën e ti? Këtë do të bëjmë? Nëse ne bëjmë një film, ne jemi duke folër si kur film është duke u bërë, që për mendimin tim nuk ka për të bërë, kemi më plakur dhe s'ka për të bërë, një film me përmasa që dum të shohim ne, që afshe i gabuar unë, isha Allah, bëtë për është mendimi. Dhe nëse bëhet, dhe nëse do bëhet, një pjesë e madhe opinionit shqiptar dhe të zhgënyrë, dhe do thonë që më i mirë është verzioni 53-shit. Sa ashtu i mësuar të mësojmë, dhe ashtu duam të shohim, në mesin e tyre dhe unë du të shohë një Skënderbej të madhë, por ka qenë më ndryshe, dhe du të besojmë kësa gjërë. Ma para, për mendimin tim, më i realizushëm, është një film për luftën e fundit Kosovës, një ngjarje cila është 500 vjetë mrapa, figurës e Skënderbejut, por që kalon gjurë në paktën në
si të them kështu, ka lënë gjurmë në mendjen e secilit qytetar të botës paktën për atë vit, sa ka qenë dinamika e luftës Kosovës. Më lehtë bëhet një film për luftën e Kosovës, për intervenimin e NATO-s, të themi, për atë që ndodhi në Kosovë, dhe më akceptueshëm është dhe më pak dhe i refuzueshëm, për mendimin tim, se sa një film për Skënderbeun.